Baby, sëna një lejtli, shkundi mu ishtë pom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të mu në më koni njëti. Koj është jam, jam a jo vash i kejti. Lejti shoqit që të fësja. Want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. Stop, but that's it, and never.